Bukuria e firmës shqiptare dhe veshja popullore e malësisë së madhe frymëzuan mjeshtrin kinez të akuarelit Liu Yi. Artisti njihet botërisht për përdorimin e bojrave të ujit ose teknikës së lagur. Liu Yi po vizaton portretin e kësaj vajze në kuadër të Bienales së dytë ndërkombëtare të akuarelit. Ai demonstroi përpara artistëve dhe studentëve punën e tij, duke përdorur panel të ndryshëm kinez, të rrafshët e të rrumbullakët. Në mbar botën piktori njihet si përshpëritës i ujit, duke sjellë kombinimin e elementëve të tillë si ngjyra, uji dhe ritmi. Bienalja ndërkombëtare e akuarelit ka për qëllim organizimin e seminarëve të posaçëm demonstrues dhe rikujtimin e teknikave të harruara të bojrave të ujit. Artisti shqiptar Heli Donaliti, por edhe akuarist të huaj, realizojnë piktura me punime dhe tema të ndryshme.